i Sali Berishës ka provu asaj dhe familjarët e tij. Nuk kanë përfituar kurrë asnjë favor dhe se kursimet e tyre janë në përputhje me ligjit e vendit, përbëjnë gjithsejt në 54 vite 100.000 euro dhe 40 metër katror një apartament më të madh se ai që kishte në diktaturë. Çështja e SPAK-ut dhe keqpërdorimit të tij është pjesë e strategjisë së Edi Ramës për të goditur opozitën shqiptare. Është projekti i tij makabër për të marrë një mandat të katërt. Çështja nisi me denoncimin politik pas një fakt të eksponentit politik të bandave të Elbasanit, Shkodrës dhe Fushkrujës, Tauland Ballës, dhe është mbajtur dhe mbahet në këmbë kryekput për qëllime politike. Çështja kundër meje është dëshmi e standardit të dy fishkt, të skapit të partisë që sulmon opozitën pa asnjë fakt, ndërkohë që mbulon një mal të tërë me fakte për vjedhjet dhe korrupsionin qeveritar. Në këtë rast, ftoj çdo qytetar shqiptar të pyesë skapin e partisë. Pse Tauland Balla është i lirë dhe bën fushat kur ata flen mbi dosjet e krimeve të tij, kur ata disponojnë të gjithë dokumentat se ai është antar kryesor i grupit kriminal Toyota Yaris, i grupit kriminal të Suel Çels, i grupit kriminal të Bajrëve. Ftoj qytetar të pyesin SPAK-un ku kanë shkuar 130 milion euro të djegësit të Tiranës. Të pyesin SPAK-un pse nuk heton Belinda Ballukun dhe Edi Ramën që kanë paguar 130 milion euro pa dhënë asnjë tull. Pse nuk është marrë në hetim ose në ndjekje asnjëri nga njësia e mbikëqyrjes që kishte detyrë të raportonte çdo muaj për ecurinë e punimeve të djegësit që nuk ekziston. Të gjitha këto kanë një përgjigje. Parat i mori Edi Rama kryesisht dhe pastaj i ndau me të tjerët. Të pyetet skapi ku kanë shkuar 80 milion euro për anijet fantazm, tigrat e famshëm të Belindës. Pse SPAK-u nuk heton Edi Ramën dhe Ballukun për këto para të vjedhura? Ku kanë shkuar 120 milion euro të check-upit dhe analizat nuk bëhen? Pse nuk hetohet Edi Rama për këto para që i ka dhënë financuesës së tij Vilma Nushi? Kush mori 60 milion euro të korrupsionit tunelit Llogaras, i ndanë së bashku me Lubin, apo i mori Rama kryesisht? Pse SPAK-u nuk heton për këto para të vjedhura? Pse SPAK-u nuk heton për abuzimin në detyrë për 110 milion euro që mori Beketi për shkak të mbylljes Edi Ramës nga Edi Rama të Agon Channel? Po mbi 105 milion euro humbje të Air Albanias ku kanë shkuar? Pse nuk hetojnë Edi Ramën që paguan nga aparat